E quajnë rruga e fushave të futbollit pasi jo shumë larg në drejtim të liçenit të Shkodrës ndodhen dy fusha sportive dhe së shpejti do të ngrihet edhe e treta. Ky fakt i çudit edhe më shumë banorët e kësaj zone mes Dobraçit dhe Shtoj të Ri që kjo rrugë është lënë në këtë gjendje, ku për shkak të gropave të shumta është tetë e vështirë të qarkullohet. Nuk është rregulluar asnjëherë ndaj ka arritur në këtë gjendje, thon banorët që kanë shtëpitë në dy anët e saj. A kur gjasë me kanë kjo fusha topet janë? U s'di si kalojnë, as di si abatan e fush. Shtervitja atë a fusha atë. Se di. 30 vjet ka aty që se kanë bën investim kush. E këtë rrugë kanë nevojë hera. Që mi rrugën s'ka kur gjatë atë. Tirat atëhera, po janë 200-300 familje. Po e rruga po rrugë që ma ikë. Na se s'kana pas rrugë, fshat kanë ikë po është në asfalt. Kjo zonë ashtu si shumë të tjera informale në periferi të Shkodrës filloi të popullohej në vitin 1991 me familje kryesisht të ardhura nga Malësia Madhe, të cilat ndërtuan shtëpitë e tyre të reja. Gjithashtu krahas fushave sportive gjatë këtyre viteve janë ngritur edhe shumë biznese, të cilat kanë punësuar mbi 100 persona. Janë këto arsye që i bëjnë banorët ta konsiderojnë këto ndër rrugët më kryesore, krahasuar me të tjerat periferike të Shkodrës, që është dashur të rregullohet me kohë dhe jo të lihet në këtë gjendje deri sot.